Një nga rubrikat e emisionit Libero është fjala ime, ku ju apo shumë musafir kanë ardhur këtu dhe kanë përzgjedhur një temë dhe kanë thënë fjalën e tyre për ne këtu dhe për audiencën tonë. Sot kemi përzgjedhur ty. Faleminderit, unë do të prezantoj etikën e një zyrtari shtetëror, edhe pas etika është shumë rëndësishme për mbarvajtjen e punëve në institucione edhe në raport institucion me shtetin dhe me qytetarin. Kjo është. Po pëlqen tema, mirë po vendin e keni te skena. Faleminderit. Etika e një zyrtari të lartë të shtetit është shumë rëndësishëm për disa arsye. Faktikisht, shumica e qytetarëve, kur takojnë zyrtarët e shtetit, ndjehen sikur ata janë të friksuar pra një zyrtari ose institucioni. Zyrtarët e shtetit, kur i marrin këto detyra, duhet që fillimisht ata të kenë një përgatitje të lartë, si profesionale, etike, po edhe mi të gjitha duhet të kenë edhe pamin e tyre cila ju përshtatet në atë zyret e cilet e administron dhe të cilin paguat nga taksat e qytetarve. Në shumicën e rasteve, e zyrtarët e cilet i marrin ato karrika, i krahasojnë ose i përvetësojnë duke i quajtur ato karrika si një gjë personale, duke e shfrytzuar për interesa dhe duke shkelur ndesh edhe ligjin, etikën dhe moralin. E shumica atyre që i marrin këto karrika, në shumicën e rasteve, e kur vendosen e to, nuk shofin veten edhe në mëngjes kur shkojnë në pasyrë. Ku para se të hynë ato zyra, ata kanë veshje në kundërshtim, nështë amet, me duke filluar me ata që prezentojnë, duke filluar edhe me pamjen, duke filluar edhe me pamjen e tyre, duke filluar si nga këpucet dhe i të koka. Ata të cilët prakisht që kanë dëshirë të ullën ose të marrin këtë detyrë, duhet të shikojnë dhe të shohin në hollësi se çfarë ata i ofrojnë faktikisht qytetarëve kur veprojnë. Ne unë do të përmendni tre aspekte të nivelit të lartë. Faktikisht të nivelit të lartë i një shteti, kreu në shtetit, kryeministin dhe ministrin e jashtëm. Presidenti i shtetit e çdo ditë ka agjendë të ngjeshur të takimeve diplomatike dhe jo diplomatike. Gjatë përgatitjes së tij duhet që ekipi, përveç atyre letrave të cilat duhet të jenë të qarta, të sakta dhe të kenë një përcaktim të detajuar, ata duhet të përgatisin edhe nga ona morale, etike, por edhe nga pamja. Pamja e presidentit ose kryetarit të shtetit është shumë i rëndësishëm në çdo takim. Ne pa mund të përbrende një element, samitin në Sloveni që ishte dy ditë më parë, protokolli i Bashkimit Evropian në raport me protokollin e shtetit Sloven, kishte përdor një element thjeshtësie, ishte që gjatë ceremonisë e daljes dhe futjes në këtë vend shumë të rëndësishëm, që zyrtarët e shtetit, kryetarët e shteteve dhe ministrat dhe kryeministrat të majnë çadrën vetë. Pa një përcjellje të dytë, çfarë është një lloj modestie dhe tregon një lloj vlerësimi që ata duhet ta kenë gjatë kësaj ceremonie. Ku në disa vende të Ballkanit është përdorur kjo mbajtje e çadrës nga zyrtarët e shtetit që një lloj thjeshtësie ose një lloj veprimi që kanë bërë kryeministri ose ministri i jashtëm në këtë aspekt. Kjo ka qenë një kod etik i cili është përcaktuar paraprakisht nga protokolli i shtetit i Slovenisë në bashkëpunim me atët e Bashkimit Evropian. Po zyrtari i shtetit duhet të jetë edhe të ketë kur të pranojnë kontaktin me qytetarin, duhet të ofrojnë atij përveç garancisë që ai ja jep që do të mbrojë një punë ose një kërkesë të tyre, duhet të kërkojë edhe një butësi, qetësi, maturi dhe duhet të përdorin elementet të një frymë që ai kur shkon aty e ndjen veten sikur është në shtëpinë e tij dhe ka shkuar për nevojat e tij, pasi qytetarët paguajnë taksa për të kryer ato punë dhe nuk do të sillet ai si një tutor, po si një shërbëtor. Këtë thjeshtësi shumica e zyrtarëve nuk e kanë përveç në raste specifike dhe të vogla. Kjo duhet të ketë parasysh kur ata janë në detyra zyrtare. Një element tjetër që duhet të karakterizoj në etikën e zyrtarit të shtetit është edhe ajo çfarë ai jep garancinë qytetarit dhe kur nuk mund të realizojë një detyrë ose një kërkesë. Ai thjesht duhet që ta majë me shpresë dhe të punojë fort dhe të ketë përgjigjet e sakta.
dhe jo në shumicën e rasteve këto përgjigje të jenë ndoshta me një formë arrogance, të kenë elemente të mospërfilljes dhe elemente të injorimit, çfarë qytetarin e lodh për shkak të faktit se ai ka dhe ndjeshmërinë e madhe edhe në këtë raport të takimit të zyrës së ftoftë të fortë ose të zyrtarit arrogant, edhe një përgjigje e cila është ndoshta edhe pak konfuze ose paqartë ose negative, atë ja pret shpresat dhe ndeshkon për mas të trokitur më në këto dyrë të cilat janë shërbëtorë të qytetarëve. Dhe këto faktikisht zyrtarët e shtetit ose institucionet të rëndësishme duhet të përzihen qartë, të kenë kod etik, moral, profesional dhe përgatitje të tjera specifike dhe anësore. Në rast se kemi këto përgatitje, atëherë zyrtarët e shtetit saksisht e bëjnë punën e tyre në kohën, në vendin dhe në si shërbëtor qytetarëve dhe jo si një element i cili ata duhet i marrin në kontroll dhe ku mund të thotë që ne paguajmë taksa që ata të na shërbejnë neve si shërbëtor të mirë dhe të butë. Faleminderit shumë, Tomas.